Kemi Marigona Sadiku. Marigona, urive telefoni i ri. Alo, kush është telefoni? Marigona. Marigona, Marigona. Tani tash po shkojmë në Milano. Milano. Do të shkojmë në Milano. A do të tash Milano? Kush po shkon në Milano? Një grua. Hajde tash, ciao bella. Shkojmë me një mucho italiano e le tripo de la Italia e la Milano. Edhe Milano bol mirë është, knoqesh. Hajde. Bol. Pjaca Duomo. Hajde. Pizzat ma lirë se në Prishtinë. Apo a? Mira. Ok. Ota të mështë të kavronë. Mire keme. Dhe fiton Florent Krasniqi që pas ka shkrimi shumë bukur. Urime, Zotri Krasniqi. Zotri Krasniqi, Florenti. Numre, ana numre në kamerën tjetër. Hajde, shkoj me numër. Mirë, që numre në kamerën tjetër e keni. Hajde. Regjia ju lutëm, mos e ekspozoni. Florent Krasniqi, sa bukur, a. Hajde, Florenti, ta këshyri, është i martuma, i fejuma. Po, Zotri Florent, i tranuma. Hajde, rejtë, të rejtë atë, shkruajme në instalim të letë sistemi treditor në Milano, përmes kastratit. Florent Krasniqi fitus. Krasniqi ka shumë, po Florent as për dija ko, tash i përzien e për shpjatini. Mërëva, Florent i jona, së Florent i jona, kësi gjona, adhe. Tash këna me kuptu. Okej, po e thrasim, e kemi marë numërin. Hajde. Hanam. Florent Krasniqi, hajde Florent, hajde Florent. A tu ashtë në punë, 4.33 ora. Në varë të shka punar. Pa. Shkrimin e mire pat. A s'ka qasja, a? Okej, ndërku e thrasim. Hana, vazhdojmë edhe ku jena me shpërblime, edhe sa nga në betë, se përshë jenë shtrëngu minuta të qëtë. S'kemi qasja. Kur jemi të shpërblimet edhe sona kanë mejt edhe 2, edhe 3. Hajde. Me vetur 4. Me vetur 4. Me vetur 4. Okej, vazhdo në tutje. Po shkojmë tash me cilën po shkojmë? Me iPhone? Me TV. Me TV. O, kemi edhe një TV, se pasna që TV-n këm haru mja o cek. E desha që diçka... E desha që diçka jëm të haru, e ajo pas ka qenë TV-ja. Okej. Shkojmë me një përzirje të lejt. Faturën e kemi në regull. E në drit... E në drit? 15? 15. E në drit? E në drit? E në drit? Amrin e në drit? Mbi Amrin nuk pëta kuptaj e në drit. Kështu që urime shumë. E në drit në Nice, diqka. Urime, Zotri, e në drit për televizorin e ri. Të gjitha janë këto. Dhe tani shkoj me një. Me një? Me qa përshkoj? Me një, hajtë qka. Hajtë përshme janë cilu. Me telefon, a? Ja, me skuter. Me skuter, bravo. Me skuter, okej. Sa deshda më dhe ebë një shpërlë. Këm tek. E hupe. Një soli damar. Një klim. Okej. Vi shkojmë. Me të vën tonë, jo me trotinetën. Skuterin, ja ku e kena skuterin këtu. Zonja Valbona Berisha nga Peja, ka fituar skuterin e saj. Urime, Zonja Valbona Berisha. Urime. Urime, urime, urime. Vetëm pak. Vetëm pak. Hali. Tani shkoj me iPhone 15. Me iPhone-in. Hajde. Hajde, honë. Prëgu vetën. Mirë.
mirë është. Kemi Marigona Sadiku. Marigona, urime telefoni i ri. Alo, kush është ai fal? Marigona. Marigona, Marigona. Marigona, falësumja jonë. Ka fituar një iPhone 15. Edhe shpesoj që kime gëzu, kime bu fotot bukra, edhe kime pas kujtime të bukra në atë telefonë.